Këtë të ejnëte, në Bruxelles do të zhvillohet takimi i radhës në nivel ekspertësh në vijim të procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbis. Në të e bisedimeve do të hapet sërish që e asociacionit të komunave me shumit serbe, për të cilën, presidenti Hashim Thaci shprehet se të cënon shtetin e Kosovës. Për i hapja që është asociacionit për sërin e Bruxelles pas një dekade, është të rikëthim prapo për Kosovën, është goditje ndaj shtetësisë, Kosovës dhe cenim i sovranitetit e me rezik për krimin e Republikës Serbe në Kosovë. Presidenti tha që i bëri thirje Parlamentit të Kosovës që të tregojt vigilent për këtë qështje, ndërsa theksoj se edhe dialogu politik mund të përfundoj me sukses vetëm në shtëpin e bardhë. Në më besoj se nëse normaliteti ekonomik mund të arritë dhe shtë arritur në Washington, edhe normalizimi politik dhe një njëja reciproke me shtetit Kosovës dhe Sërbis mund të ndodhë vetëm në shtepin e barë dhe në lidershipin e shteteve të bashkuara të Amerikës. Marveshe për kryimin e asociacionit të komunave me shumit serbe është arritur në prill të vitit 2013. Dë vjetë më vonë, të dyja vendet po me ndërmjëtsimin e bashkimit e Europian arritë një marveshje shtes për themelimin e këti asociacioni, por gjukata kushtetuese e Kosovës gjeti shkeljet e ligjit në parimet e ti. Në vendimin prej 39 faqesh, gjukata konstatoi se asociacioni i komunave me shumit serbe do të themelohet si pas marveshje së parë të ratifikuar nga parlamenti i Kosovës.